por më shumë për ligjin e miratuar një ditë më parë, për procedurat kalimtare të pronësisë dhe sa kënaq ky ligj pronarat e vjetër, do të zhvillojmë një bisedë në studio me mua ndodhet përfaqësuesi shoqatës pronësi me drejtësi zoti Myrshit Vorpsi. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se gjetëm. Zoti Vorpsi, ju e keni kontestuar, e keni kundërshtuar këtë ligj edhe para sa i të kalonte mbrëmë, edhe përpara interpretimit të tij nga ana e Komisionit të Venecias, edhe më pas. Përse nuk i kënaq, le të themi, nuk i përmbush kërkesat tuaja ky ligj? Sepse ky ligj merret me pronat e pronarëve, por nuk merret me pronarët. Që t'jem më i sakt, ndam pronat e pronarëve, po në këtë ndarje nuk jam pjesë pronarët. Po edhe në ligjin 7501... Patjetër. Edhe ai nuk dha asnjë zgjidhje. Patjetër. Për shumë vite. Atëherë, jemi në vazhdën e asaj, që le ta çojmë deri 7501 deri në fund, edhe pastaj të shikojmë çfarë do bëhet. Sipas juaj, çfarë qëllimi ka ky ligj? Ky ligj ka një qëllim të përcaktuar qartë. Qëllimi së pari mendoj se koha kur ka kaluar, kur kaloi mbrëm ky, është një situatë shumë e ngarkuar. E ngarkuar me ngjarje politike, me skupe, me shumë gjëra tjera. Dhe pikërisht në këtë moment futet edhe ky ligj. Megjithëse ishte e anoncuar, se ka 2 vjet që qarkullon, domethënë. Kjo ka ndodhur ndoshta për arsyeën e thjeshtë fare, që të shtojmë edhe këtë element të ri në mënyrë që të përqendrohet vëmendja me opinionin publik, e publikut gjerë, sepse besoj se nesër ka për të shpërthyer diçka tjetër, vëmendja do shpërqendrohet dhe nuk do ketë vëmendjen dhe kujdesin e duhur ky ligj me ato që sjell dhe pasojat që do sjell nga mbrapa. Në këtë moment, domethënë, duhet ta kuptoni qartë fare që ka qenë edhe një vullnet politik i shprehur qartë i Partisë Socialiste për ta kaluar këtë ligj. Ato 2 nene që u çuan për opinion në Komisionin e Venecias ishin më tepër një lëvizje taktike për t'i thonë opinionit publik që ne kemi marrë dhe mendimin e opinionit Venecias. Opinioni i Venecias e rrëzolet. Sepse kanë qenë 2 nene të pa vlera dhe që nuk kishin të bënin me thelbin e ligjit. Pra nuk u çua për opinion. Le të themi për bazë ose mendimi juaj, çfarë ndryshojnë pas Komisionit Venecias? Unë kur thash që është një vendim politik, ta thash këtë pjesë, domethënë vendimet politike përgjithsisht domethënë mund pranojnë dëgjues, mund pranojnë domethënë sugjerues, por vendimi politik e ka linjën e përcaktuar dhe këtu nuk bëhet fjalë për rregullime. Pra nëse ka menduar dikush se shoqëria civile, ose shoqata pronësi me drejtësi, ose shoqatat e pronarëve, do të kishin ndikimin që qeveria të ndryshonte diçka, nuk do miratohet. Ju a them që tani domethënë që e kanë pas mendimin 100% gabuar. Qeveria nuk ka lëvizur nga ai qëndrim që ka pasur. Sot, unë ju a thash, e kam thënë edhe mbrëm, domethënë nuk ka më ligj 7501 për ndarjen e tokës, nuk ka më ligj legalizimesh, nuk ka më ligj për verifikimin e titujve të pronësisë, pra gjithë kjo mori ligjesh që lindi nga 90-ta dhe erdhi deri sot, duke filluar nga 7501, janë shfuqizuar. Dhe gjitha pasojat e atyre ligjeve i ka marrë përsipër ky ligj për t'i zgjidhur dhe për t'i çuar deri në fund. Kaq. Më qartë fare. Diskutohet domethënë që do ndahen një sipërfaqe toke për tokat bujqësore e pa ndarë. Këtu do të vazhdojë parimi i ndarjes sipas ligjit 7501. Ku nëse ka rreth 1 milion parcela toka. Shifra 1 milion është, po them një herë, nuk është reale. Për të mos thënë gjë më tjetër nga mbrapa. Paktën kështu thuhet në... Tashti janë 700.000 hektar tokë që kemi pas tokë bujqësore që ka pas në Republikën e Shqipërisë, se ky ligj këtë merr përsipër, që të ndaj tokën bujqësore të pandar. Kaq ka qenë fondi i tokës bujqësore në 90-ën, 700.000 hektar. Janë ndarë me 7501 rreth 560.000 hektar, domethënë ka qenë që në 2008-2009 një shifër. Pastaj domethënë shifrat nuk kanë qarkulluar. Por sipas gjitha gjasave, domethënë ajo që bëhet fjalë sot mund të jetë për një sipërfaqe në gjykimin tim 20-25.000 hektar. Pastaj shifra, pjesa e 1 milion parcelave. Pushim shumë të madh nga 1 milion. Atëherë, po të them, 500.000, 700.000 hektar
kanë qenë të ndara në rreth 5 milion parcela. 5 milion pasuri në shkallë vendi. E të ashtit me ndosh që ke në çdo 5 pasuri një të patrajtuar që figuron sot në regjistrat e zyrës regjistrimit si shtet, është një gabim, për të mos thënë që është një element që ka një përpavi tjetër. Duhet ta kemi të qartë fare, duke u nisur edhe nga amendimi i mbrëmshëm që i bëri ligjit zoti Balla, që se mora vesh se ç'a ishte, ajo ishte një thirrje e hapur të gjithë atyre që do ishin përftuesit e këtij ligji, që shikoni se çfarë dhuratësh po ju bëjmë ne si Parti Socialiste. Do të kemi parasysh që kjo po ndodh në pragun e një, po themi, fushate elektorale që mund ndodhi. Në harkun e një viti do kemi zgjedhje, sepse kështu po vjen, domethënë, radha e zgjedhjeve, nëse do kemi një zgjedhje, domethënë që do jetë zgjedhje e parakoshme. Shpër pretendimi se janë shumë dosje, të cilat ky draft nuk i trajton, nuk i ka marrë parasysh. Kjo është një gjë tjetër dhe ta them unë pastaj. Dhe ta them unë pastaj se pse nuk u dojte pikërisht në këtë moment të kalojë ky ligj. Pse nuk u dojte trajtuar tani ligji? Ju e dini që ka një vit që ka mbaruar afati i Agjencisë Trajtimit Pronave për të shqyrtuar kërkesat e pronarëve, dosjet e depozituara tashmë, për njohje, kthim ose kompensim prone. Kanë qenë rreth 10.000 dosje, të mbartura qysh nga viti largët 2008. Për 12 vjet me radhë, politika dhe qeverit që kanë qenë, e kanë sabotuar këtë proces të Agjencisë së Trajtimit Pronës. Nuk janë marrë me të. Për një 3 vjet, domethënë, e sabotoi Partia Demokratike deri në 2014, me idenë që nuk kemi afate kohore, se kanë kaluar afatet kohore. Këto afatet kohore të ligjit janë bërë, domethënë, një pjesë e papërballueshme, domethënë, e lojës. E lojës që luan politike në raport me këtë. Sepse ka shumë afate kohore që, domethënë, politika nuk i ka përgjë të ndryshojnë ligj sa herë të doj, dhe ka pasaj disa afate kohore të cilët politika thotë që unë nuk i te kaloj edhe mbaroj histori e kësaj pune. Pra kanë qenë 10.000 dosje të pa trajtuara që figuronin që nga viti 2008. Pronarët për ato 10.000 dosje kanë paguar edhe rreth 40.000 lekë të reja për çdo dosje që kanë depozituar që t'ja trajtonte agjencia. Para një viti mbaroi afati dhe qeveria tha, pronarët të nderuar, shkoni ke agjencia, merrni dosjet edhe shkoni nëpër gjykatat që të zgjidhni problemet tuaja të pronësisë. Pyetja më e thjeshtë fare që do ta bësh ti është, po mirë, çfarë kërkesë është pronarëve kishin këto 10.000 dosje brenda? Apo jo? Një pyetje normale. Dhe unë po të them që këto 10.000 dosje brenda kishin kërkesat e pronarëve që t'ju kthejë ose t'ju kompensojë një sipërfaqe për 144.000 hektarësh toke, bujqësore, pylli, kullote dhe livadësh. Nga e cila sipërfaqja e tokës bujqësore që kishin kërkuar pronarët në këto 10.000 dosje, ishte rreth 86.000 hektar tokë që duhet t'ju ktheshin ose t'ju kompensojshin. Veç kësaj shifre 144.000 hektar, kishte edhe një kërkesë për 4.200 hektar tokë trull që duhet të njiheshin, të ktheheshin ose të kompensoheshin. Kjo ishte, domethënë, fatura që mbani këto 10.000 dosje. Po, kërkesa e pronarëve, po. Atëherë, a gjykon ti që do ishim sot në këtë nivel për të ndarë pjesët e tokave të pandara, nëse në 2008 agjencia do kishte marrë vendim, edhe do e kishte kthyer këto toka pronarëve? Sigurisht që do kishte ndryshuar, nuk do ishim në këtë situatë, po. Do ishim në këtë situatë? Nuk do ishim në këtë situatë. Pse atëherë jemi në përballë kësaj situate? A do të ketë dëmshpërblim, zoti Vorpsi, a do të ketë kompensim, çfarë është vendosur, cila është zgjidhja, ose çfarë do të bëni ju? Zgjidhje nuk ka. Politika zgjidhje kësaj nuk ka. Nuk i ka dhënë zgjidhje. Po çfarë ka thënë? Si për herë, domethënë, qeverit kanë dashur që fitojnë kohë. Duke hedhur pronarët nëpër gjykata, patjetër që qeveria, jo vetëm kjo qeveri, po edhe tjetra që do vi pasaj kanë fituar kohë.
Po, gjykata është një kalvar tjetër pastaj që... Po pikërisht pra. Që nuk gjendet asnjë. Pikërisht pra, janë 10.000 dosje, të po të bëjë dhe një llogari tjetër thjesht. Që të thashtë edhe njerë që pronarët kanë paguar 20.000 lekë për çdo dosje atëherë, kur i kanë depozituar në 2008 që të trajtoheshin. Këto pare ikën si ikën, pak rëndësi ka sa janë shifra minimale. Çfarë i thotë sot politika e pronarëve? Me këto 10.000 dosje i thotë shkonin dyert e gjykatave që të kërkoni, domethënë, ose kthimin ose njohjen, kthimin ose kompensimin e kësaj sipërfaqe që ju thashun ju shparë. Po. Atëherë, pronarët do ikin në gjykata. Po, po. Për hir të vërtetës. Do ikin në gjykata, do futin një sistem gjyqësor që minimalisht marrja e një vendimi të formës për herë, që duhet të kalojë një vendimarrje e gjykatës apelit, sot që po flasim, domethënë kërkon një periudhë 3 vjeçare, nga shkalla parë deri në vendimarrjen e gjykatës apelit. Kur të vi koha që do futen edhe këto 10.000 dosje në lojë, besoj se ka përshkuar një 4 vjet. Kështu që zgjatet dhe zgjatet dhe asere nuk ka... Atëherë, për një periudhë 4 vjeçare, pronarët qeveria i ka thonë shkoni atje, se nuk kam punë me ju. Po a dini ju që një çështje sot, që të kaloj deri në një vendimarrje të gjykatës apelit, çdo pronari për çdo pronë do i duan jo më pak se 4.000 euro për të mbyllur një çështje gjyqësore, sepse janë pagat e avokatërve, pagat e ekspertëve, pagesat e ekspertëve dhe shumë gjëra tjera. Pa diskutuar humbjen e kohës për një periudhë 4 vjeçare. Dhe në qoftë se 10.000 dosje, për 4.000 euro për dosje, i thonë 20 milion euro që tash qeveria i thotë pronarëve. Shkoni, shpenzoni 20 milion euro që të boni atë punë që duhet ta kisha bënë me ligj. Pse ka ndodhur? Se nuk ka dash politika që të kishte një vendimarrje. Nuk dash politika në 2014, siç nuk don politika sot. Sepse, edhe një gjë tjetër e kuptoj, po duhet ta kuptoj qartë fare, sepse jemi në time, sepse me ligjin 7501, ligjin e legalizimeve, deri dje, dhe me atë të tokës e bëjnë 2, ja kanë qenë 2 ligje që janë përdorur për herë si kalbete në fushata elektorale. Dhe ky ligj që kaloi sot mbrëm në parlament, po kalbete për fushatë elektorale do ishte. Prononcimi i zotit Balla ishte, ju kemi sjell gjithë të mira me këtë ligj, ju o burra shkoni dhe përftoni se pastaj votën ju a duan. Zoti Vorpsi, ju falenderojmë shumë për intervistën.